historia gëshëtohet me tregti, ku shien gjësende nga më të ndryshmet, cilat janë shumë të vjetra për të mos thënë shekullore. Ku gjendet ai vend dhe çfarë mund të shohim brenda kësaj depoje ose këtij lokali, e ndjekim për në stories. Gjendemi në Pëdujev, lokalin antiques mall austriake, një lokal i mbushur me sende antike, që vijnë prej vendeve të Evropës, prej Austrisë, Gjermanisë, vende tjera. Shpesh këto janë sende të vjetra, kemi sende mbi 100 vjetra, mbi 100 vjet vjetra. Piktura për shembull, ka piktura që janë vjetra mbi 100 vjet, sende të tjera. E dalë në shqitje rrëth vitit 1904. Sot, përsëri gjendet një tillë, thuaj se e re. Aparat fotografik 86 vite më i ri se makina e shkrimit e gjëra tjera të shumta. Por, kur filloi grumbullimi i tyre? Biznisi familjar ka nisur që para 7 vitev, ka nisur me mall pak, pak se këto që përshe. Shefi është Bobi im, ka shku me marrë mallin tash për vende tjera. Në me profesion jam futbolist, po këta kam pasion antikën. Ma shumë tërhek që janë pikturat për shambull, mobilet, janë më ndryshe se tash që jemi këtë vit. Këtu janë senet vjetra normal, ma shumë pëlqejnë pikturat dhe mobilet. Pavarësisht prodhimeve të shumë të ndërvite, ka njerëz që preferojnë të kenë në shtëpitë tyre modele e gjësende antike. Ka lloje të senet vjetra, ka figura për shambull, ka figura prej kristalit, ka figura prej drunit, kemi vështë përshe këto televizorit e këto janë dvjetra, si kanë qenë majrët aparata, ka mobile vite dvjetra, po edhe lampa, lampa ka vite dvjetra që janë. Klientat mas pari kur vinë, ma dëshirë kanë nga mobilet, lampat kanë dëshirë, ka edhe enë porcelan, si që përshe, ma shumë sende për shpe. Ka edhe se njerë që i dojnë ma shumë sende të vjetra, ka edhe se që veç vjen me shiku, ka pasion, nuk blen. Në vendin ton, depo e dyqanet të tila janë relativisht të shumëta në numër, por të rralla ato që shesin këtë lloj natyre, por jo shqiptare.